Udhëheqësit e Bashkimit Evropian planifikojnë të vendosin vajzat e Vladimir Putinit në listën e fundit të sanksioneve, ndërsa bloku po përgatit goditjen e tij të fundit ndaj Moskës pas krimeve të dyshuara të luftës në Ukrainë. Pas krimeve të luftës të kryera në Ukrainë dhe masakrës në Buka, Katerina Tikhonova, 35 vjeçe, dhe Maria Voronstova, 36 vjeçe, janë në draft listën e fundit të BE-s të objektivave që përfshin oligark, politikan dhe ata që thuhet se janë brenda rrethit të brendshëm të Putinit. Dy vajzave të Putinit pritet të ngrinë asetet dhe ndalimi udhëtimeve në të gjithë Europën. Dihet pak për jetën personale të Tikhonovas, një shkencëtare dhe ish akrobate, dhe Voronstova, një endokrinologe, por ato pritet të jenë subjekti ngrirjes së aseteve dhe ndalimeve të udhëtimit në të gjithë kontinentin nga e mërkura. Edhe pse është e paqartë nëse dyshja kanë prona jashtërusisë, çdo jetë mundshme luksi që ata mund të kishin në Europë tani ka të ngjartë jetë një ëndër e largët. Ajo vjen pasi G7-a, BE-a dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës thuhet se kanë rënë dakord për një ndalim të të gjitha investimeve të reja në Rusi si pjesë e akmarrjes së saj të fundit ekonomike kundër Putinit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.